أستغفر الله. عند أيضا صوتي جل جلاله ثنك آيات بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو. الله كشش الله إماث نمبرترينتي إماث نبوشتتينتي إماث نبويارينتي إماث نفالي دمشيرنتي الله إماث نمبرتتي الله إماث نتلسيتتي. La ilaha illa hu, s'ka kush që meriton të adhurohet, pos ati. Nuk ka kush që meriton të adhurohet në qiellën e tokë, pos Allahut. Andaj mos ju drejto askujt tjetër pos Allahut. Mos preso për dikujt tjetër pos Allahut. Mos shko në për këllëç baba dhe në vende tjera, por shko të gjamijet e Allahut. Lut ju ati Allah duke dhe nja Allah, vetëm se do të hapen dyrët e qijeve. Bazon Allahu xhallahu ala në këtë ajet madhështor që ta njeh veten e ti dhe t'ju tregon ju o ju robër se kush është ai dhe thot el hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. I gjalli edhe i përjetshmi, atë nuk e ka plon as koti as gjumi. La ilaha illallah. O ju robër të Allahut, ai është i pari pa fillim, i fundit pa mbarim. Ai ishte atë ditë kur nuk ishte askush. Ai do të mbetet atë ditë kur nuk do të mbetet askush. Çdo gjallësi në qiellin e tokë ka fundin. Do të mbetet el hayy alladhi la yamut, i gjalli i cili nuk do të vdes kur. Andaj pse mbështetesh në dikën tjetër pos Allahut? Wa tawakkal ala al hayy alladhi la yamut. Mbështetu në të gjallin i cili nuk vdes kur. Para disa viteve ju robër të Allahut, dikush më tha që unë e kom shpinën shumë të fort, se njëftë të filan kryetarin, apo filanin, apo alanin, ve njëzve të cilë kam pasurit dhe pushtet. Erdit a i vdic, betë Allahu gjellewala dhe do të mbetet vetëm a i. Ne jemi të fort në Allahun, dhe ne pa Allahun azze o gjellë, edhe nëse kemi pushtet edhe pasurit, jemi të dobet. Vazhdojnë Allahu të bari kjo të ala në këtë ajet madhështor që ta njeh vetën e ti dhe të tregon ju kush është aj dhe cila është mbretëria e ti. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhni. Çdo gjë në qiell dhe në tokë është pronë e ati. Duart e tua jenë të Allahut, shikimi i të është i Allahut, veshët e tua jenë pronë e Allahut, këmbët e tua jenë të Allahut, duart e tua jenë të Allahut, ki dijel që në ngrohëmi është i Allahut, këta yje jenë të Allahut, ki dijel, apo më falni ki qijel i madhë është i Allahut, kjo tokë që je ullë ti është e Allahut, prindërit e tu jenë të Allahut, fëmijët e tu jenë të Allahut, o ju robër të Allahut, i bëjmë mëkat Allahut, me pronën e Allahut. O ju robër të Allahut, i bëjmë mëkat Zotit të madh Xhelle Xhelalu me pronën e ati subhane wa ta'ala. Kjo është mbretëria ti, çdo gjë që të sheh siri it dhe që nuk të sheh siri it, që ne e dim dhe që ne nuk e dim, është e Allahut Xhelle Xhelalu. Walillahi mirathu s-samawati wal-ard. Allahu do të trashigon qilin edhe tokën një ditë prej ditëve. Kurse mbretëria ti në ditën e kiametit vazhdo dhe të të men dhe ledhi jeshtëru indahu illa bi idhni. Kush do të gudzon të ndërmjetëson atë ditë pos Allahu të azogjel, pos lejes që t'ja jepa i subhanu wa ta'ala. O ju robër të Allahu, Gjibrili do të regaditu para Allahu, Mikaili, Israfili, edhe Gjebraili, dhe Muhamedi, edhe Ibrahimi, dhe të gjithë meleket e Allahut azze u gjellë, dhe të gjithë të fortit e dunjas, do të rinë kashi para Allahu subhanu wa ta'ala. Wala jetë kellemun, illa men adhine lehur Rahman, dhe nuk do të flasin, vetëm kujti e pleja Allahu gjellë gjellë. Pasaj Allahu subhanu wa ta'ala ju vlëzër, vazhdo në këtë ajet madhështor, të njërë ju me atë subhanu wa ta'ala, njëni dijen e madhe të ati Gjelle Gjelalu dhe thot, ja'lemu ma bejnë e idihim wa ma khalfahum,
Dhe Allahu e dije atë që kini për para duar dhe të juj, dhe e dije atë që ka kalu, wa la ju hitun e bishejim min ilmihi illa bimasha, dhe askush për krijesave nuk mund të dije diçka për diturin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Një ditë prej ditëve ishte Musa alayhi salam e Hidrin duke esme anije në për ditë, dhe një zogo ju vëzër undalë dhe me sjepin e ti mori një pik ujti nga deti. Hidri i tha Musës alayhi salatu e se, o, ja Musa, a thu val, qka mori ki zog për këti deti të madhë? Musa alayhi salatu e selam i tha smori asend, tha dhije ime dhe dhije yte dhe dhije të gjithë kryesave, karshë dhije sa Allahut azze o gjelë, është si kjo pika e ujte që ki zogë e mori nga mesi këti deti të madhë. Ja elemu hainet e l'ajun, a i di fshesit e gjoksave ton, a i di i jurovër t'Allah se qdo njëri pe jush tash se qka mendon dhe këtë moment, a i di gjon këto fjali, apo mendon di qka tjetër, a i subhane wa ta'ale di gjoni dhjene ati, Allahu gjellewale e di atë që e punojmë, e di atë që e kemi punuar, e di atë që do t'a punojmë, e di atë që nuk e kemi vepru, po t'a vepronim, si t'a vepronim. A i gjellewale e dije që ndë njëri për nesh në qoftë se në këtë moment nuk do t'ishte në gjuma, ku do t'ishte dhe se qka do t'vepronte? Allahu Ekberu Kebira, ne nuk e kemi madhru, Allahu me madhri që i takon, walhamdulillah.